Këtë debate ka hapur kryesuesja Antigona Bityqi, kurse prezantimin e kësaj qarkore bugjetore bëri drejtori i financave Sultan Badallaj. E derisa nga ana e qytetarve, Shani Tanaj paraqiti disa kërkesa që fshati Gorozhop. Kërkes për drejtorin e shërbimeve publike, pastrimi dhe mirëmbajtja verore dhe shënizimi rrugës Gjonaj Gorozhop. Pasi në këtë pjesë të rrugës nuk është bërë asnjëherë pastrimi dhe nuk ekziston asnjë shenjë vetme komunikacioni. Selajdin Hoxhaj nga fshati Petrov kërkoi të ketë infrastrukturë më të mirë. Rruga përmes lagjës është tetë ngarkuar me automjete, cila zbrazon të stradën dhe lidhet me qytetin. Dhe në atë rrugë nuk ka asnjë mjet sinjalizimi ku shumë vozitës të pandërgjeshëm e te i kalon shpecim dhe kemi pas 3 aksidente në lagjë. Kryetari Totaj u vonua pak për çka i njoftoi qytetarët të këtij debati pasi që pati një takim me ambasadorin e Belgjikës. Ai tha se ne i dim se nevojat e komunës së Prizrenit janë shumë më të mëdha se sa mundësit tona. Ambasadorja na si qeveri lokale kemi obligim dhe detyrë për me marrë këtë nevojë, në ku e thamë kërkesa, në ku e thamë nevojë, edhe me trajtu me prioritet në harmonim me mundësi tonë në bugjetorë. Atër është kjo është një takimi prapër, në do të kemi prapë konsultime, prapë do të kemi bisedime, edhe do të analizojmë gjitha kërkesat apo nevojat në mënyrë ma gjithë përfshirëse, edhe me pas që cilë atë jetë me të vërtet prioritet që prekin interes të një numri matë madhë valorëve edhe me futjen e tyve në bugjet për të arrim të kontribuim apo të prekin respektën matë zonë të valorëve të teritorit të komunës Prizrenit. Nuk do të ketë veprime preferenciale, do të ketë veprime korekte edhe do të udhëheqemi me kritere standarde të cilat kanë të bëjnë me caktimin e relevancës pse një projekt duhet të jetë e pse një tjetër duhet të pres edhe pak. Jam shumë i sigurt që të kemi edhe mirë kuptim edhe nga ana e juve. Sepse kemi shumë biznese dhe jam datim pak ushtë në rregull të komunës sonë, dhe unë mendoj se së paku me një ekip të trajtohet, të dilet, të bëhet fleksibiliteti të rishikohet për këto 4 vite se si është mundësia që të fillohet dhe të rregullohet kanalizimi nga tranziti deri nga fshatin e Tullë. Kërkojmë nga komuna e Prizrenit që të parashohet ligjëtar apo koordinator për të drejtat e fëmijëve, ku edhe parashihet me ligj. Kërkohet të mbikëqyrë ndreqimi shtyllave dhe këtike që nga kanë lënë anash që disa vite, që ka rrezik shmëri në fshat, pasi janë dëmtuar shtyllat. Komune e Prizrenit dhe në tani i mbas një urive deri në vitin e këtë vit 2022 asni segment, asni pjesë, asni drejtori nuk ka dal, asni cen për zbatimin apo realizimin e aktiviteteve të cilat jënë para pa. E mjekësis familjare cilën gjithën në Romojnë dhe Gjonaj që përnuhet vetëm 5 deri në 6 orë. Kërkesat e fshatarëve janë shumë të ndasë janë me banim ka gjatë malë. Kërkesa jo në është lidhje me terenin së për tërë, terenin cili ka funksionu si fush së për ti dhe për ka të seshë futbol që është prej vitit 1975. Sa të mundohemi me shfrytëzu me gjithë adafmi, me gjithë këtë rini, klaqës më të më në qytet, mirë për mund kanë investimin atë fush. Prej një prilit, deri tash me një qëshorë për një 2 ditë ndërqimi publik në Shprati, edhe në Velerë, edhe në Shëbis, ku kam të paraforsin Davidin, po edhe në Qaparës. 24 orë nuk është nërë, nuk është ndërprerë i ma. Pjesa tjetër është infrastruktura komplet me fshatin tonë, është e dëmtuar, është mirë të ndahat një pjesë e përgjitit që të rindërtohet, edhe për një streshtira, po pengesa, kemi nevoj edhe për pengesa. Ma prioritet
i dytë për pas ujit dishëm e kemi edhe ambulancën që duhet hapet për pas ditëve punës edhe vikendeve, si jemi fshati marë 10.000 banorë. Unë me dhe që kryetarë të këshilla lokal duhet të dim njerë statutin, unë folim të shumë, por nuk e dim statutin që ka janë. A është kryetarë që i lokal kjoqë, apo të fshatit, a është punëtori komunës, a është punëtori social, a është punëtori humanitarë. Duhet të di orarin e punës, vendin e punës, dhe e që është shumë e rëndësia dhe pagesën. Do shumë me pas funksion të mirë të komunës me qila të lëkar të gajë dhe fshatë. Ju halo me ose mësimi fakultetit gjuhës Rome është e vetëmja komunë Prizreni cila në katë shkolla mbahet mësimi fakultetit gjuhës Rome. Radio Romana Vazo është media vetëm ose radio e vetëm e themeluar në vitin 2007 e cila transmeton 24 orë program në gjuhën Rome, është e vetme në Republikën e Kosovës. Po, dhe nga qytetarët është një prejnë që vizitorët nuk kanë shport a të t'i hudhin me Durina në Prizren. Shuzem rastin me që janë të i bo revitalizimi trotuarve dhe rrugve të Prizrenit që të vendosen do shta me një urgjense, nëse në shqyqojnë gjithë punazë nuk kemë shporta të mbeturinave, po si dhe mos nga rruga me vishë të panu në tërdani, është rrugë është rrugën e Kubza, dhe herë e kalumë që ka përnu komuna aty, veç i ka heka to Kubza, ka shtu shabar dhe prap njëtë ati ka palu. Ajo është rrugë të atë pjetë që duhet me u asfaltu, për ndryshe sa herë ka të reshër aty, dalin Kubza për venit. Bëhen procedurat dhe thirjet e tuna për licencim të një ojë qërejës i qandrinor, është si kërkohet me ligjit për rini, për fuqizimin e rinis dhe lëzimet që dalin nga këto. Se e është rrugot kur në kuhabë, si dhe mos është edhe dëshë se se e tjumë ka dhe në përhoj qytetit të cilën e ndota e ljumi, dhe kjo është prioriteti kryesor që e ka fshati. Këtë nevoje tjera që u paraqiten, përse i përket infrastrukturës, kretjen okej, këtë janë regullë, mirë po vëllimi i ty në i përgjithshëm mundet me ndodhe shumë letë që e ka letë mundësi të në përgjithore, po në rësishme është që nuk dhe të ketë neglijenca, nuk dhe të ketë preferenca, po dhe të ketë vlerësim në bazë të kriterë relevante që përcaktojnë peshen specifike të qdo nevoje apo të qdo kërkesën në cilë e para që këto. Dhe që keni proa që na kështë kemi fitu në tonë, edhe këtë nazën e qytetit jemi të regullu, një shtek për bicikleta jemi të bo, kjo nuk është ajo e tëra, apo krejtë komplet që nga kemi dhe bo. Mi e bosh një fillim i që një prekton se nuk e kemi lonë që është dhe në harrejës, po kemi fillu nga ajo cila në një farë mënyre kryon parakushte për komplet për krejtë qytetit. Edhe natyrisht se do të vazhdojmë. Për projektin e ujit e kompromenë dhe maherat, jemi në fazën ku i kemi marrë dhe fyrat projektuse për me bo studime në fizibilitetit dhe pastaj me kalu me një projekt implementus edhe jemi në proces të kërkimit të burimit investimeve me shumë agencionet në kontarë kemi bisedu.